Abedin Ramadani është njëri prej shumë fermerve ferizajas që posinon të përfitojnë nga projekti i komunës dhe organizatës IADK. Ai sot ka marrë pjesë në prezantimin e këtij projekti që kjo organizatë posinon të jetësojnë në komunën e Ferizajt. Thotë se këto projekte e kanë ndikimin e tyre në përmirësimin e kushteve të punës, ndërsa shpjegon se rajoni i Ferizajt prej vitesh është në pasdore në fushën e bujqësisë. Këto projekte janë shumë të mirë sa orda, për shkak se në këtë cekë edhe një se dyqy si rajon i Ferizovet jemi ta në shkallum duke të për ministrije se as projekte të mdoja nuk vinë ka na, po shkujnë ka qytetet tjera, e kështu që çdo projekt që mundet me thithë qyteti Ferizovet është mirë sa orda për bëqit. Sa janë nevoja? A kanë përmer nevoja për këto projekte për shavën si da këtë një? Po, kanë nevoje, unë e marrë një shemblë në nësufta, e kemi një pi grumbulluse, ku ato jam goti 22 fërmer që morim pjesë në pi grumbulluse, përshka këtë mungeset vëllantë të friza, ato detyruen krejt të abinat të dhe të grumbullin që mështin atë vend. A do të aplikojsh? Do të aplikoj, se shkoku i dishtë edhe maherët me cikë, se unë sot nuk posh, dishka njërë këtu partijoku, për të aman posh fërmera. Në anën tjetër, drejtues të detorisë për bujqësi dhe pyltarisë dhe përfasues të kësaj organizate kanë thënë se gjatë këtij viti në komunën e Ferizajt pritet të realizohet një projekt në fushën e blegtorisë si dhe përpunimit të perimeve. Mesose përfitues përveç fermerve mund të jenë edhe studentë dhe gratë interesuara për agrobiznes. Unë jam shumë mirë njës edhe për organizata jo qeveritare që kanë shprej interesim me investu sektorin e bujqësisë në komunën tonë. Në projektin me IADK e POT, na kemi në nëshku një aneks kontrat me ta, që do të investojnë në komunën e Ferizajt, bëhet fjallë për 5 lakë të friza dhe një pik për punuse të perimeve, që ka vlerën dikun 30.160 euro, si shumë totale. Unë si drejtori bujqësisë dhe stafi jem të interesum që përmes organizata jo qeveritare, të kemë dikim direkt me investimet e bujqët, kemë bashkëpunim edhe me IKC-n, me USAID-in, kemë bashkëpunim me IADK-n si marveshje, tani do të shurtoj mundësin edhe me një marveshje të rej me organizatët jo qeveritare më shqera, kemë obligimet ndaj saj dhe do të furnizojmë edhe të kërerë më shqera si vjetë, po do të shumë mundësin edhe me një refreskim të marveshje së tashme. Pastaj jem shumë të interesum që të kemë një bashkëpunim sa më të ngushtë dhe sa më të mirë me shkollën bujqësore Zënë Lajdini, në mënyrë që nxënësit e kësaj shkolle ta kenë përparësi në aplikim edhe në përfitim të subvencioneve që ne i ndajmë për sektorin e bujqësisë. Ky projekt është projekt trevjeçor që është e përfshinë edhe komunën e Ferizajt edhe sot kemë bërë këtë promovimin në njërë që farmerët me konsomat informun për me aplikuar këto projekte. Projekti është ka kryesisht dy aktivitete kryesore, ka përkrahjen e farmerëve sektorit blegtoris me laktofriz për ruajtjen e qumshtit i cili do të ndikoj në ruajtjen e cilësisë qumshtit dhe krijimin e kushteve më të mira për farmerin. Po ashtu përveç këtyne 5 laktofrizave, kemi bërë edhe një pikë përpunuese të perimeve, përveç përkrahjes direkte që ka më bërë me pikën përfituese, 30 gra kanë më trajnuar për praktikat e përpunimit të perimeve. Do mund edhe për nevoja familjare, ato ose edhe për tre kanë me përpunuar në njërë profesionale. Për me tepër u tha se komuna e Ferizajt ka resurse që premtojnë zhvillimin e bujqësisë. Drejtori Bajrami, por edhe përfasues të kësaj organizate, kanë thënë se këto donacione i kontribuojnë zhvillimit të këtij sektori. Unë jam shumë interesum që me secilin organizatë jo qeveritare, me secilin zyre të bashkimit e Europian, me secilin kompani që është e interesume me investu në sektorin e bujqësisë, me ja letësu procedurat e fitimit projekteve, kodër drejtorisë bujqësisë. Ne jemi të interesuar me bashkëfinancuar me se cilin donator që është interesuar në komunën tonë. Pa asë një kusht, kushti i vetëm është që fermerët tonë, bujqit tonë, kënë përkraje direkte nga ona jonë dhe nga ona e donatorëve të ndryshëm. Komuna Ferizajt ka farmerë dhe ka tokë bujqësore shumë pjellore dhe ka kushte dhe potencial për zhvillimin e bujqësisë. Me interesimi fermerëve? Interesimi fermerëve, se do konë shumë i madhë për këtë, e kemë bo ftesën, po dhe zërtarët e komuna i kanë ftu farmerët potencial që mundën me konë atë përfitus. Ashtë pak një projekti vogël për këtë vetë, po shpresojmë që vitet ashme kanë më rritë edhe buxjeti komunës edhe kemë posa dhe projekte tjera nga donatorë tonë.
krahasuar me herat tjera, edhe interesimi i fermerve ka qenë tepër i lartë. Këtë e ka thënë edhe organizatori këtij takimi, ndërsa krahas kësaj fermerët e interesuar janë njoftuar edhe me mënyrën e aplikimit dhe kriteret që duhet plotësuar.